Të nderuar teleshikues, duke ju përshëndetur, ju ftojmë të qëndrojmë së bashku në minutat e emisionit në vazhdim, na njihni pastaj na paragjykoni. Palikerava të men, patja valen, shunetralen, dikasa me na mare emisioniste, hanik qasora, ti romani qip, em ti gajikani qip, ave na men, sora den, tu maro, angli patja i per. Atere pa unë mërko, po ju njohim me materialet e përgatitura nga grupi i gjirimit për emisionin e sotëm. Si fillim do tjetë rubrika Info, ku edhe këtë do të cëllim në pak minuta jetën e minoritetit rom. Në rubrikën sociale do të ndalemi tek vendimi i fundit i Ministrisë së Brendshme për regjistrimin e fëmijëve të paregjistruar dhe në minutat e fundit do t'ju njohim me paremrat tëftor në gjuhën rome. Shikim të këndshëm në minutat në vijim. A kale emisioneste ka diqeni rubrika Info Ilio Kronice, ili jek në vimata ka të gjithdipe të minoriteti rom. Ti rubrika social në ka avasa me një këshukar informacja ka ti Ministria e Policiarqi. Ka i një ka deje këta mi ka i të oveli registracija e Maksë Mengjiri, ka i nana Jazmishi ti Albania. To pandipe amare emisioneste ka avel i si kavni, sarnavni, ti romani qip. Shukar ti kipe. Festimi i ditës së verës nga minoriteti rom. Takimi forumit rinor jemi edhe ne si dhe romani kur batka e bukur me autor Hysen Kobelarin do t'jenë në fokus të rubrikës Info. Leti ndjekim. Dita e verës është festuar edhe nga minoriteti rom në qytetin e Korçës, ashtu si edhe në qytetet e tjera të vendit. Ajo është një fest pagane dhe simbolizon largimin e dimrit dhe ardhjën e pranverës. Dhe në këtë ditë nuk ka munguar zjarret e ndezur në çdo rrugë rrugës, si dhe gatimi tradicional i kulaçit. Sot është festa e ardhjes së verës, domethënë. Si e festoni ju? Ja si po shikoni. Bëjmë kulaça, bëjmë vezë me ngjyra, misra, dolma. Pjesë e gatimit për banorët e minoritetit rom janë edhe vezët e gjyrosura me bojë. Gjithashtu, në këtë ditë, njerëzit vendosin verore në dorë dhe urojnë njëri tjetrin për më shumë barësi dhe begati. Në takimin më të fundit të forumit rinor, jemi edhe ne, antarët që janë kryesisht nxënës dhe student nga minoriteti rom, kanë diskutuar për objektiva dhe aktivitetet që do të zhvillohen nga ky forum, me synim integrimin e tyre në jetën shoqërore të qytetit të Korçës. Objektivi i saj është që të rinjtë të rom të jenë pjesë aktive e qytetit të Korçës, ne si të rinjtë duhet të lobojmë me prindrit për t'i lënë fëmijët të arsimohen, dhe themi se ja kemi arritur, deri tani në qytetin e Korçës janë regjistruar 7 nxënës në shkollë të mesme. Gjithashtu kemi 7 në shkollë të lartë që studiojnë dek të ndryshme. Çfarë aktivitetesh jeni duke planifikuar që të zhvilloni? Në fakt jemi duke menduar që të organizojmë sa më shumë takime, të organizojmë festa ku të rinjtë të targetohen, në mënyrë që ata të afrohen sa më shumë dhe të bëjnë pjesë e forumit tonë. Gjithashtu komente të librave, të trajtojmë problematika që ata hasin në shkollë apo në universitete ku ata ndodhen, gjithashtu dhe për të informuar ata në lidhje me bursat se si përfitojnë për të vazhduar studimet e larta. Pasi të rinjve e rom ju ofrohen bursa studimi në qoftë se ata vazhdojnë studimet e larta. Po gjatë këtij takimi janë evidentuar edhe njësër problemesh me të cilat përballet rinia shkollore dhe ajo studentore e komunitetit rom, siç është kostoja e lartë e teksteve mësimore, pagesat e tarifave të universiteteve apo edhe bursat për nxënësit dhe studentët. Forumi rinor jemi edhe ne është krijuar në prill të vitit 2011 dhe synon integrimin gjithëpërfshirës të rinjve rom në jetën e këtij qyteti nëpërmjet arsimimit. Për femrën rome janë thuru shumë vargje dhe janë shkruar edhe shumë tregime e romane. Shkrimtari Hysen Kobelari i ka kushtuar librin Kurbatka e bukur femrës rome dhe jetës së këtij minoriteti. Në vitet kur isha student, disa fragmente të jetës së romëve i kam edhur në letër dhe për një kohë të gjatë e mendova romanin në përgjithësi dhe duhet të them që ky roman nuk është posaçërisht, nuk është shkruar për jetën e romëve, por romët si pjesë e shoqërisë janë edhe pjesë e romanit tim. Unë i njoh përgjithsisht romët si njerëz të mirë, njerëz që duan lirinë, domethënë përgjithsi kam qasje ose përshtypje pozitive për ta. Personazhet në këtë vepër letrare, sipas Kobelarit, janë reale. Gjatë leximit të romanit Hysen janë përmendur disa emra, si për shembull emri i Shazimanit.
Këta janë personazhe që ju i keni përdorur për efekte, për efektin e shkrimit të romanit, apo është personazh real? Po, Shazimani është një figurë legjendare e romëve. Po. Më kujtohet që nga tregimet e pleqve në fëmini, ka qenë nga Fisi Kosturi një Shaziman i cili me vërtet, do me thënë nga tregimet që kishim dëgjuar, ishte mbreti i romëve. Kobellari shprehet se edhe në të ardhmen do të vazhdoj të shkruaj për këtë popullsi vitale, me zemër të madhe dhe me tradita. Ilja Kënaka Aventumen e Kronicencar, Kato Minoriteti, Romandikano. To dhe shushtar tir daraj, but manusha, qerena i këbaro divej, kaj vaqerena lesje, kaj nashela o event, e mavela o nilaj. Ako va baro dive, qerena les ili o roma, amare dizate, amdi korqa. Ole ma qena dhole van re, qerena po aqa, e mangreti po aqa, quven alove, e mdiqena kas që ka perel, kati familia, o vistalo, o kësmetlia, a kale familiako. Qerena kulaqe, vangre, lengje putia, dhe mdo, se si fest tradicionare. Në në qave së qerena këna vrik? A me në vrik qera sa i jak. Këna pe vangre, se konë ledha jek vangro, konë fiton dhe abduj, konë trin. Po kulaqe la non staj? Kulaqe sa tan, ta sales da djarat, pa qera sales, në ta sales i këta rafi. Qasa da dyshele që te, konë kara që dyshele që ka një fatë madha qerena. But familie romandikane që rena bare jaga, në kavena a kale jaga, kaj muqena o bilacipe e mlena lacipe, o le dena e mlena baktalipe a kale diveseste. O terne amare dizace andi korqa që disajle barabare studentencar kato minoriteti rom, a kia organizata ne vi të avel po pashe bu ternenje kaj të gjanti shkola. Samo o roma a kal ka gjirenti integracia. Ako va që di be a kale terne andi korqa nikade ili problemja kaj a kale ternenje na naj shukar kati shkola e m kato universiteti. Maj na po shukar kaj o universiteti të del burse e studentenje kaj istale roma. Te avar i problematika romandi e mlenji kultura. Ako va forumi romandikano e studentencar Andi Korqa që disajlo dato 2000 deshujek. Ushtindilo kaj te vajdel o integrimi e ternengo amare dizate kaj te pagjen ako va mentaliteti purano romandikano. Em te gjanti shkola. Samo akal kal gjasti Evropa romandikani. Romale, opre o terne. E romandiace, hani kabare, shun lej jazde lengji historia romandikani, em to libre jazde ili e qajenje ka istale but shuzhe em lache. Jek a kalendar istalo ili o baro jazmishi o Hysen Kobellari, ka jazdi jek shuka romani, i shuzhi romni e mo gjivdipe e minoritetesko romandikano ti Albania. Sarvacereda o Hysen Kobellari istalo beza ka i mate jazasen i historia romani, lengji kultura purani, kaj o roma istaleji realiteti, nashtin të pandes të jaka em të diqe sunej panleja qencar. E romen isilen një këbut baro i lo, ako va istalo realiteti ti romandia. Dhe pas lajmeve dhe kronikave nga komuniteti rom, do të kalojmë në rubrikën sociale. Në minutat e kësaj rubrike do të flasim për vendimin e fundit të Ministrisë së Brendshme në lidhje me regjistrimin e fëmijëve të paregjistruar në gjendjen civile, ku do të sjellim shembullin e një djali 16 vjeçan nga minoriteti rom i paregjistruar. Specialistët e kësaj fushe do të sqarojnë klauzolat lehtësuese dhe do të sjellin dhe reagimin e shoqatave rome pas publikimit të këtij vendimi. Ti rubrika sociale nuk ka avas, i lijek informacija ka ti Ministria e Policiaqit ti Albania. I registracija maksimengji ka e nela të mengje o shukar specialistja sa të mente që ren i registracija të mare maksimengjeri. Ervis Kurti, një djal nga minoriteti rom, është i paregjistruar dhe pse është 16 vjeç. Ai ka lindur në Itali dhe pasi familja e tij shkthyer në qytetin e Korçës, nuk ka mundur të regjistrohet ndërsa nëna e tij Alketa ka trokitur në shumë dyert të shoqatave apo institucioneve. Le të ndjekim materialin. Alketa është nëna e 16 vjeçarit Elvis Kurti, një djalë me talent të rrallë në violin, i cili edhe pse në një moshë të tillë nuk ka mundur që të regjistrohet në gjendjen civile.
Si që shprehet Alketa, djali lindi në Itali, ku familia e saj jetonte si emigranta. Edhe pse ka tentuar disa herë për të regjistruar djalin, nuk ka mundur ta realizoj këtë. Pse kam vetur i pa regjistruar? Nuk kam patur mundësin që të merja një certifikat lindje dhe ta regjistronja. Nuk ishit mundësi për të marrë aktin e lindjes të fëmijës? Po, aktin, po. Sepse fëmija nuk është lindur këtu? Jo, nuk është lindur këtu, është lindur në Itali. Dhe ju jetonim me burin në Itali, u bë djali, nuk arrita dot të merrë një aktin e lindjes edhe më mbeti djali pa regjistruar. Nuk më kanë ndihmuar asnjë. Kam vajtur, dhe s'më kanë dhënë shpjegim. Para një viti, Alketa ka shkuar edhe në Tiranë, ku ka kërkuar mbështetje edhe nga shoqata trome, por gjithçka ngeli si dhe më parë. Elvisi është regjistruar në shkollën Ajm Frashëri, vetëm me certifikatën e martenitetit, ndërkohë që Alketa e shpreh pengesë të madhe mungesën e regjistrimit të djalit, veçanërisht për arsimin e tij, edhe për këtë ajo apelon që fëmia i saj të regjistrohet sa më parë. Unë duaj që djali tim të marrë rrugën akoma më të gjatë, të vazhdoj akoma, jo se jemi Romë edhe të ngelemi pa shkollë. Duam që të shkollohemi. Unë për mbështetjen e fëmisë tim, kërkoj e një ndihmë nga shoqata e Romëve, kërkoj dhe nga qeveria, që unë të regjistroj djalin tim. Te shunasi e këqavoresi problema, ka istalo dhe shefta e Breshengo, ka i bjandilo ti Italia, emna Naja Zmishi, istalo ka të minoriteti Rom, o Ervin Kurti. I Alketa istali i daj e Ervisesi, ka jo Ervisi istalo dhe shefta e Breshengo, a kënaj istalo i këshukar talenti të bashajbe ti që emana Andi Romandia Korça. O Ervisi istalo i këqavo ka i bjandilo Italia, emna shtin të qeren lesi registracia Andi Korça. I Alketa gjeliti ambasadat e italiaci ka istaliti Tirana e mnashti biterdi pe butja pe qavesje. Oj manglas i këndima ili ka të organizate romandikane pire qavesje e mpale mnashtin biterde laqe buti. O Ervisi gjeloti shkola na infrashri ka të siklol të jazar em të dabrarel. Ovë të shkola siklilo e mi që mana ka i bashavela but shukar. I Alketa Rodela ka të qerel po qa buk i registracia e Ervisesi ka i lako qavo të gjalti shkola po bari. Por duke se të lashet për familjen Kurti dhe për shumë familje të tjera të cilat kanë fëmijët e paregjistruar, do të marrin fund me zbatimin e vendimit të muajit janar të vitit 2012 të nxjerr nga Ministria e Brendshme. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Në familjet rome dhe egjiptiane të qarkut të Korçës figurojnë të paregjistruar 32 fëmijë. Këtë fakt e kanë bërë publike 7 shoqatat e minoriteteve rome, të cilat shprehen se kaq është e mundur që të evidentohet prej tyre. Ndërkohë që ata theksojnë se ky numër mund të jetë edhe më i madh. Në emisionet e kaluara na kemi dhënë një tablo të qartë dhe të plot. Kemi folur për shkaqet dhe pasojat e rënda, sociale, arsimore, shëndetësore dhe ekonomike në lidhje me këtë fenomen. Kemi sjell edhe raste konkrete, shqetësime jo të vogla, pasi shumë prej këtyre fëmijëve të paregjistruar jo vetëm që nuk janë pranuar ligjërisht në kopshte e shkolla, por edhe janë varrosur me vështirësi në rastet kur kanë ndërruar jetë. Djali bëri 7 vjet, unë kam paregjistruar fëmijën. Smuret këtë pika ashtu nuk u ka libres. Vetër e doktoj për një dhëmpat, mua më kërkojnë leka. Ku t'i gje leka tu? Që pa t'i kini?